Incident ndodhi gjatë një aktiviteti në Universitetin Pantheon në Athinë, ku i pranishëm ishte edhe ish-ministri i jashtëm i Shqipërisë Ditmir Bushati. Një grup personash anarkist kanë hyrë brenda sallës ku mbahet takimi dhe kanë protestuar, e kanë hedhur parrulla dhe kanë shpalosur disa pankarta. Sipas asaj që raporton gazeta Prothema, ngjarja ka ndodhur gjatë prezantimit të librit për bashkët të ish-ministrit i jashtëm grek Nikos Kocias dhe homologut të tij shqiptar Ditmir Bushati, reflektim për të ardhmen e Europës juglindore, 11 ministrat jashtëm analizojnë dhe propozojnë.